Vazhdojmë konkurimin dhe shkojmë në aktrim. Ajo është Lule Bojaj. Por si kanga e sokut verës, që valzën në blerim të prillit, por si i amli i fladjerës, që ilmon gjit e drandofilit. Por si valja e bregu detit, por si gjama e rfesh gjetare, por si ushtime një tërmeti, një ashtu a gjuha jonë shqiptare. Ah, po ëmbël fjala e saj, por si gjumim një kërthi, por si drita plotu zdaj, por si gazi pa mashtri, edhe ndihet tu kumbue, por si flete e kerubinit, ka i bjen qilve tu fluturue, nat zjarë të dvale të mshimit. Kjoft malkue një i bish shqiptari, që këtë gjutë të përëndis, trazhigim që në laj pari, trazhigim sjele në i fmis, edhe ati ju thaft pëgoja, që përbus këtë gjuhë hynore, që në gjutë huaj kur sasht nevoja, flet e të vetën e len bazdore, që prej djepit nana tona, na kam thanun, sasht një zot që do të dona, një që jetën na ka dhanun, edhe shqip na thanë se zoti, për shqiptarët shqipnin e fali, se sa tenden stina moti, do të gëzojnë këta djallë bas djalli. Bravo, Lule. Faleminderit. Bravo. Edhe një duar truketje më të madhe që ti përkrajmë edhe njerë më shumë të gjithë konkurentët. Faleminderit. Bravo, bravo, bravo. Shërqen? Ka dalë të mama shtë që kam dashtë unë. Një zonë malesh. Një zonë e malsis. Bravo. Faleminderit. Të lumë. Ska më komentë më shumë. Liridona? Në fakt, kjo i plotësoj gjitha ato që unë pura me parë për rastin e Kristines. E ka qëtësin që kërën poezia, e përjeton, është e embel, dhe shumë, shumë mirë, shumë mirë. Betëm vazhdo. Faleminderit. Gjeneta? Vidim ja dhe mi ovdje imamo već boga mi ozbiljnu glumicu. Ovo je bilo super. Odlično, odlično. Hvala. Musa? Taman si e ka emren, taman si Lule. Edhe një aktore, edhe një zatë pastërt, pasha zotën, zi që pa thamë. Faleminderit. Me këtë që mishë në kukur. Na jebë djetën dhe jetën gjitha. Që e një tëshë? Faleminderit. Gjeneta, djetë. Bravo. Djetë, djetë, djetë. 20 pikë, të lumë zëllë, të lumë. Ju faleminderoj të gjithë dhe shumë faleminderit. Shpresojmë që do të bësh një artiste shumë e madhe. Faleminderit. Faleminderit.